kanë nisur nga Korça audicionet për eventin e bukurisë Miss Lulja e Verës, I cili zhvillohet në qytetin e Elbasanit, një kompeticion që synon të evidentoj vajzën më të bukur të trojeve shqiptare dhe jo vetëm, sepse pjesëmarrëse këtë vit do t'jenë edhe vajza nga disa shtete të botës. Është një event bukurie, I cili bën bashk bukuritë, kudo që janë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe më gjerë, duke I krahasuar me lulet e bukura të pranverës, meqense Elbasani është qyteti I luleve, për shkak dhe të festës dita e verës, ku shpresojmë që të gjejmë lule të bukura sot në qytetin e Korçës, dhe në fakt Korça mbahet për vajzat bukura, shpresoj që të kemi ato që duam në eventin tonë. Vajzat pjesëmarrëse në këtë event bukurie duhet ta shohin këtë si një mundësi për të ardhmen e tyre. Çdo eksperiencë është një derë që hap një derë tjetër, dhe duke marr pjesë në të tilla evente dhe bashkëpunimet që ne kemi kudo me njerëz artist, bën që këto vajza pjesëmarrëse të kenë dhe dyert të tjera të hapura. Ambra Spahiu është njëra prej vajzave që ka marrë pjesë në audicionet e Korçës. Që e vogël e kam patur shumë dëshirë modelingun, do të thënë gjithmonë kam patur rëndër që një ditë të fitoj një çmim të parë. Dhe në momentin që u mora vesh që do bëhet ky event, isha shumë e gatshme për të marrë pjesë. Ky event bukurie zhvillohet në ditët festive të ditës së verës në qytetin e Elbasanit. Audicionet e këtij edicioni të katërt do të vijojnë edhe në qytete të tjera të vendit.